Pas debateve të shumta për shkrirjen e Institutit të Studimeve Albanologjike, aktivistët dhe qytetarët u mblodhën përpara Gudinës për të protestuar. Protestuesit e kanë cilësuar këtë plan si marrëzi dhe luftë ndaj institucioneve të pavarura. Sipas aktivistëve, kalimi i Institutit të Studimeve Albanologjike në varësi të Akademisë së Shkencave vënë rrezik mbi të gjitha kërkimin shkencor.